Edhe të premte në fundit të muajt gusht, bashki e matit zhvilloj aksionin e pastrimit të teritorit, duke vjuar kështu me dhënë në mesajit për një medis të pastor. Por në këtë aksion përfshihen edhe institucionet qëndrore në nivel vendor, si që janë OSHE, Spitali Bashkjak, Njësia Vendore Kujdesi Shëndetësor, Drejtorit në Varsit të Bashkisë Matit, Posta Shqiptare, ose Toja, Zyra Vendore Arsimore Mat, Ujësia dhe Skanalizime Shëa Mat, ISKSHE e të tjerë, të cilat shtrihen në të gjithë territorin, të cilat shpërndahen në të gjithë territorin. Aksioni zhvillohet në bazë të një grafiku ku secili institucion ka zonën e tij. Po ashtu edhe këtë të premte është bërë pastrimi rrugëve nacionale nga Burreli në Shkopet, Burrel Ura e Lusës në kufirin ndarës administrativ me Bashkinë e Klosit. Ky aksion i cili shtrihet në të gjithë vendin bëhet me vendim të Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit për të krijuar një ambient të pastër gjatë sezonit turistik. Por mesazhi kryesor i këtij aksioni është tërheqësimi qytetar që Mjedisi ku jetojmë të mbahet pastër.